Vëlla i dashur musliman, ndëgjoj një hadith pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i cili pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na tregon dhe thot se njerëz më të lumtur në këtë dunjë vetëm se kur ti prek nxjarrmi i xhenemit, Allahu na ruaj, dhe do të pyetën se a keni përjetuar ndonjë lumturi në këtë dunjë. Përgjigja e tyre do të jetë se asesi, s'kemi pa lumturi, s'kemi një kënaqësi. Asnjëherë nuk jena taku me një të mirë. Për këtë arsye, ne gjithqish duhem që ta shijojmë lumturin, të jetojmë për Allahun subhanahu teala, ku hadithi thot se ata të cilët kanë jetu me brenga të ndryshme, me probleme të ndryshme, me sprova të ndryshme në këtë dunjo, vetëm sa ta shijojnë pak xhenetin, do të pyetën se ju në jetën e ju a keni pasur ndonjë brenga, thonë asnjëherë. Për ata kjo jetë e vërtetë. Vallë, a jena ne, ata të cilët dëshirojmë që të ngjallmin ditën e gjykimit dhe të jemi më kams xhamati pejgamberit sallallahu alaihi wasallam? A kemi dëshirë ne të jena të parë të cilët ta ngjallmi dhe ta ngritmi sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam? Apo suneti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam duhet të jetë vetëm në fjalë, e veprat tona të jenë krejtësisht ndryshe me sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam?